Përshëndetje, e djerës të mirë dhe mirë se erdhët në edicionin tonë më të ri të magazinës informative Pastaj, magazin ku ju informojemi dhe argëtojemi së bashku dhe gjithashtu i kalojmë një orë gjysmë të pas ditës. Sot një ditë e bukur, një ditë me diell, shpresoj që jeni disponim. Ne për veti jena shumë. Po, definitivisht. Jemi knaq, ka qenë kohë e mirë dhe faleminderit që jeni me Pastel, faleminderit që jeni me televizionin 21 dhe faleminderit që jeni besnik tan, djeksi tan besnik dhe ky është edicioni më i ri i Pastel i ditës së sotme. 3003 3003 2016. Kështu mund t'i themi, okay. Do t'jemi pas pak sërish me materialet kryesore, kështu që shikim të këndshëm ne. Shikim të këndshëm. E sa të pasi që jemi e mërkur në ta gjithashtu që edhe shikus tanë besoj që për tani kanë filluar ti din ditës e si që me rarë. Duke filluar nga e hana, dhe në ta ajde, ku të prandë në kemi Sa i përket reportazhe pa gësit jemi, pa gjithë si dhe ne mundohemi që sejlim dhe të prajata dhe qëtunere. Sot e mërkurit kemi reportazhin dita ime, për sot e kemi përgjithër aktorin Shkëlqim Islami. Êshtë një reportazh mjaft i bukur, po, së të ndërprejma. Jo, s'ka gjë, është një reportazh, që, për emrin ndoshta nuk është që shumë është i njohur, mirë po, për fytyre, për rolet e tia, jam e bindur që nuk e njini për emrin original, sëpse e njini me emrin e karaktereve të ti, personajëve të ti që ka luetur, dhe së fundmi do të vje edhe me një premier perfekte përsa i përket një filmi, dhe do t'jetë pa tjetër që edhe në studio, mirë po sot do t'a ndjekim në kuadrë të dita ime. Beauty. Se thua kështu, beauty, like I'm British, beauty. Okej, është rubrika beauty ajo e cila vjen deri tek ju me gjëra nga më të ndryshmet, me gjëra estetike deri nga më të ndryshmet. E filluam si përgjithsi, e vazhduam më tej pjesë pas pjese, si për thojë, gjithashtu edhe për masazhe për fytyrë dhe nga ana tjetër gjithashtu edhe për vetulla. Kutikula. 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 Dhe sot do shoqërohemi me një reportazh nga siluete me botox të flokëve, me botox të flokësve për regjenerim, për freskim dhe për shkëlqim edhe më të madh në këto rrezet e diellit që po na dalin dalin nga dalë. Dhe nuk do të ka largohemi edhe pak nga bota e së bukurës. Për çfarë kam fjalën? Pilingu, pilingu në di qëka është ti? Jo, se di. E mëson, se ta mëson dikush. Pa me rak, ta mëson dikush me kalimin e kohës, me kalimin e viteve dhe tot. Tale, në fakt nuk tot, nuk lodhet, tale të shkruar një letër kështu të madhe në frigorifer, se s'ke qare papi uj nga frigoriferi, ta në gjithë në frigorifer dhe tot. Gen ti dashur, dy pika, pilingu, masaja, fytyra, vetula, kjo që ajo, ti e mëson qëka o pilingu. Pa tjetër. Oke, pilingu është pjesë e dobishme veçanërisht, gjitha ta që e aplikojnë, që kanë për vest të aplikojnë, e di që ka shumë përfitime, ka shumë përfitime për lëkurën dhe sidomos nga ndryshimi i këtyre stinëve. Do të shohim se si ndikon dhe cilat janë etapat për realizimin e të njëjtit. Pilingu në trup. Dhe vazhdojt më pyet qëfar është pilingu. Dhe vazhdojt ti them që do ta mësosh pilingu. Dhe kallë dhe shka. Oke, se se spjekoj do të, se kam atë... Pak më vonë kemi me ndjekës, ma është e kemi mësu bashkë. Me gjitha ta që janë vendit me nuk e din qëka është pilingu. Gjitha është të sot nuk do të mëngon asë kuiz janë shumë i dashër. Vërata të reja, telefonat të reja, bëjnë i gati telefonat se minjarë pas rubrikës tonë të parë, kalujem të kuizi. Nuk do të mëngon asë titujt kryesor të magazinës informative, jo jo së mëngojnë. Dhe këtu edhe të tjera do t'jemi pjesë e pastilit për sot. Andaj që ndërëndi me ne, kjo është vetëm një pjesë e vogël e pastilit se qka do t'kemi për sot. Kemi përgatitur dhe shumë materiale interesante dhe shikim të këndshëm. Tatan, tatan, jemi këtu. Jemi këtu me kuizin për ditën e sotme dhe kemi shumuar në një parë mënyre nëse mund të quajmë numrin e dhuratave, gjithësisht ka shumuar televizioni 21, ja edhe silografin e kemi të tjë. Qita i kemi tonat ne? Se të bëjmë ndryshe. Beyond any border, be beyond any border. Sakt, është e vërtet. Dhe do të vazhdojmë më tej me pjesën e kuizit për ditën e sotme.
sotme e të shohim se si do të ecin njëjti, cilët do të jenë fituesit dhe cilët do të jenë artistët pas 24 orëve të vegjël, të cilët do t'i zbulojmë së bashku me anë të telefonatave të juaja. Genti 023 24020 dhe 24021, mirë po gjithsesi që përpara duhet të vëdojmë edhe prefiksin 023. Edhe, alo, e që do një kështë për mrapa kutijave, e merë në dhuratën, edhe, natë knaqë, jo të knaqë, këtë knaqë, ashtë ashtë të në ta? Topi nuk e lunë. E? Topi se lunë. Ama, që të fjallë tjera që mi thaj që parë, për ato kamerat e fsheta, i lunë topi edhe zbohet, kur gjo, hitë shpritinë. Shaka ishë. Oke, atëherë. 023-201-420 dhe 023-201-421 janë këto linjat e telefonit, janë numrat e cilët i keni në dispozicion, janë linjat e cilët janë të hapura për gjithë ju që doni të jeni pjesë aktive e pastel, për gjithë ju që doni të jeni pjesë e kuizit për ditën e sotme, dhe në ndërkohë për gjithë ju që doni të fitoni dhe të përfitoni nga rasti që ju jepet në pastel përsa i përket fitimit të dhuratave të ndryshme. Numrat tashma i tha, i tha Genti në mënyrën e vetë, i tha shumë në mënyrën time, në mënyrë që gjithë se cilit prej jush që ju konvenon ti mbajmën nga 2 ose tek e tek, i keni tashma, besojmë që i keni edhe regjistruar në telefona, dhe vetëm thjesht tipni pjesën e kërkoj ose kall ose në çfarë do gjuhe që keni menu në telefonit, dhe mund të bëheni pjesë pastel. Në ndërkohë do të shoqërohemi edhe për disa momente, përsa i përket kuizit dhe kohës që kemi në dispozicion sot për kuizin, dhe nuk e di nëse kemi telefonatën e parë për sot, e alo, ku i ti themi? Alo? Alo, Genti në telefon? Alo! Ok, 023-20-14-21-20-14-20. A ma është të tjeshtë në ta? 20-14-21 dhe 20-14-21. E thjeshtë. Êshtë shumë e thjeshtë. Letrë mbajtë me. A kryesë është në talë në kam shumë problem me mbajtën, me morjën time, sa i përket numrave. Nuk e dipë se si vojle kam pasë shumë zhvillu më këtë pjesë. Ndërsa periodën e fundi ka fillu të harroj numrat. Ama është ka njerë, kam disa në shëqërin time që nuk ka asë një kontakt të registruar në telefonin e vetë. Se ka asë një. Gjitha i manë benë. Ama të gjithë numrat e telefonit i manë benë. Oke. Alo, kujti themi tani. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si kaluat sot? Ka qenë ditë e bukur për të në të drejta? Mirë, isha me shëshërin në një kafe, ta shioj këtë e kohë të bukur. Bukur? Bukur. Po, ju si kaluat? Mirë, faleminderit, ja. Duke u përgatitur për emision, mirë, rezit të mira, kohë e bukur, pozitivitet, sa të dua, shpresëm që e përqojmë dheri të kjo. Do të vazhdoj me lojë? Po. Hajde. Cili është numri parë që zgjedh për të hapur dhe të shojmë se cila është fotografia e parë për sot? 7. Hapim numri e 7. Numri e 10. E zbulojmë edhe numri e 10. Numri 14. Edhe numri 14 e zbulojmë. Mundet pak në dim? Si? Pak në dim. Pak në dim kërkuat, apo jo? Po. Atëherë, është shqiptare, është këngëtare. është e Kosovës. Kaltrina Selime. Jo. Edhe një shans tjetër ke, hiqe këtë emrin e parë. E bëjmë kurse se dëgjuam. Shka do më bënë kjo këngëtarja? Teuta Selimi? Teuta Selimi. Ajo është. Një shansi dytë në të vërtet nuk i muhohet asë kujt. Kjo shka do në bon. Shka do në, shka po dojmë. Na po bojmë, e shka zdojnë asë bojmë. Edhe kur vjeshina. Edhe njëherë emri dhe mbi emri do të ma thua shtë lutëm. Rami Alimi. Po që se të gjova unë mirë mbi emri? Asë nësë që atë dëgjohën bëjëmë. Alimi. Alimi, po. Shumë faleminderit që lejmë rove sot. Po, përse, jeni shumë të më rekomendurit. Faleminderit shumë. Kalosh në ditë bukur.
Bukur. Dhe dhurata parë u nda. Dhe hera tjera agenti do ta lë ty që ti shkruash, ndoshta ai ke shkrimin më të mirë se timi. Asnjëherë. Un shkrim doktori, e di, nuk merret vesh. Kur kishim ne ta hartimet shkruajmë në shkollë fillore dhe shkollë të mesme, hartimi im gjithmonë ngelesh te i pakontrolluar. Pse? Nuk e merr. Se duhesh të un t'ja lexo profesoreshës. E mirë kjo. Dhe kujt i themi alo në vim? Alo. Përshëndetje. Mirë dita. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ju? Mirë, faleminderit. E kush na paraqitet? Kanita Osmani. Kanita Osmani. Bukur Kanita. Ke parë lojën më herët? Kanita, dëgjohemi? Po. Ke parë lojën them më herët? Po, po. Okej, okay, rregullat e lojës i din, mund të kalojmë direkt në lojë? Po. Kalojmë. Okej. Okay. Nga 1 deri tek 20, cili është numri që përzgjedh? 1 deri tek 20, cili është numri që përzgjedh Kanita për të hapë si numër të parë sot? 10. Numri 10. Shkojmë dhe hapim numrin 10 për Kanitën. Je Kanit bre. Gjithë ka fillin 6, ta ta ma nga me nxerë të 10 që fësyt, 10 që. Cili është nëmri 2 të cilin e përgjithë për sot? Nëmri 7. Dhe një tjetër mos e gabo. Cili është nëmri 3 dhe a i cili ke në dispozicion për ta hapë, mirë po duhet pak më mënqur ta hapësh, në mënyrë që do të ndihmoj edhe më tepër. Numri 11? Numri 11 nuk mund ta hapësh sepse janë të dy në resht, do me thënë në vijë horizontale. Mirë po, ke një mundësi... 14? Ajde, hapim numrin 14. Të ndihmojmi? Të kanë ndihmuar shumë hapja e këtij numri dhe në fakt unë për këtë po flisja indirekt. Kush mund të jetë? Djali Afri Muçici tash më kujtohet bash sigurisht. Hajde. Jo i Afri Muçicit. Po. Jo i Afri Nusretit. Po si është emri i djalit Nusretit? Hajde pak, hajde. Nusret Muçicit. Djali vet. Okej. Okay. Tre shkrat e para të Shqipërisë në botë, si e thrasë Shqipërinë në botë. Patrik Muçici? Edhe ai është Albatriti. Albatrit Muçici? Po, po, ai është. Ja, nëse mund ta vëresh, tashmë është zhvulluar edhe fotografia e gjitha. Në fakt është një fotografi ka përshtypjen nga fillimet të Albatritit. Mirë, po gjithsesi nuk ka ndryshuar shumë. Po. Kjo figurë është. Është holluar, ndoshta pak po. I ka hyrë vetë janë qef si gjithë. Dhe. Urime për çmimin Kanita. Kanita Osmani. Po, mund të vish ta marrësh nga nesër dhe 7 ditë të tjera. Po që kalon e teta, dhuratën nëse marr unë ose ndaj kusht tjetër. Genti i pari për këtë dhurata, i pari. Ne ka ngelur vetëm edhe një dhurat. Dhe kemi edhe disa minuta në dispozicion sot për kuizin. Ato po bëja, po kalkuloja kohën në ndërkohë. Dhe kujt i themi alo si telefonues i tretë për sot dhe nuk e di nëse alo, alo, ambulanca. Edhe fitues ose fituese e tretë. Po ta dija, po ta dija. E si e the këtë pjesë tjetër që se dëgjova? Do të dashuroja sa herë. Aha. Alo. Alo. Mirdita. Mirdita. Si jeni? Mirë, faleminderit ju. Mirë. Si shkoi kjo ditë sot? Mirë, falënderit me misionin e juaj që e mirë. Mirë, bukur. Atëherë, kalojmë te loja? Po. Fillimisht, do të më thuash emri? Hatemia. Hateme? Po. Okej, okay. Hateme mbi emri? Alime. Alimi. Mos jetë gjë me Ramiun që kërkoj që parë.
Jo. Okej. Mirë, sepse edhe ai ishte. Edhe ai ishte Alimi, po që s'ka lidhje. Okej, kalojmë. Na e thuaj tani numrin e parë që do të hapësh nga 1 deri tek 20. Cili është numri i parë që Atemia përzgjedh që të hap? 6. Hapim numrin 6 dhe shohim se çfarë i sjell Atemës. Një sy me grim i sjell. Në fakt, Genti do të ta thojë diçka tjetër që nuk shihnim ne. Se këtë e shohim. Ta shë automatikisht e dim që të shtatë që sy një tjetër. Kam ashtatë që në sundemi me hap. 10. Shkojmë dhe zbulim numrin 10. Nuk është pothuaj se... Nuk është pothuaj se... Krejtësisht gjysma e fytyrës, mirë po... Deri diku? Edhe... 2. Edhe cili numër tjetër? 2. 2. Prit, prit, prit njerë, prit, kada, kada, mos o got, mos o got. Prit, nuk e hapim dyshin. Ai më ndodhe një herë mirë. Shife, shife, shife mirë atë pjesën e numrave. Çfarë ke hap dhe çfarë ke për të hap? Shif mirë se çfarë do të mund të të ndihmonte. Të mendosh që te dyshi do të del një pjesë tjetër e vetullës, në balli dhe floku ndoshta. Ndoshta. Cili numër tjetër hap? 14. Hapim 14. Është këngëtare, është shqiptare. Shqiptare nga Shqipëria, ALB, si që përshkruaj ti Genti që parë. Ka pas dhe vazhdon të ketë këngë shumë të mira e veçanërisht balada. Ka një vajzë të vogël. Ishte e martuar Unda, së fundmi. Kam ide. Ka pasur një këngë e vogla. Po, djem si zënata nga këto flokët e gjata. Sa shumë e ranë me qëllu? A ke ndonjë ide ose jo? Ke ndonjë emër në kokë që të rrotullohet? Ai treshi simbolizon shumë, numri 3 simbolizon shumë diçka tek këngëtarja që është fshirë pas tyre kutijeve. Ka qenë e ullur në një karike e treta me radhë. Ka qenë pjesë e jurisë? Një... Altuna? Si? Altuna? Po jo, Altuna është bjond dhe afer Altunës. Kush ka qenë ullur me? Minjerë në gjithë me tunën, kush ka qenë? Soni Malaj. Po Soni! Soni Malaj! Se ti do mbetesh për shumë gjatë, shpirti mbinjak. Hateme? Po? Ku ke pati Genti të të këndoj live? Para me ndo. Cire në kanë këtë dhe gjënë në shumë të të Sonit, Hateme? Ke ndo një që preferon në shumë? Jo. E, kina një, të dua ty, shpirtim, binjak, e vogël, ka kanë nga të bukra, Soni? Po më shumë apëlqen shpirtim, binjak. Shpirtim, di isha shka të dana, kom be, instikt, kom, instikt. Halim dhere që ma teve që përzgjot e pastilin për të lejmë ruar, dhe urime për duratën. Atër në afat, kohor prej një jave mund të vishti dhe gjithë tjerët që ende nuk kanë marë duratat prej ditve të kaluara dhe prej ditës e sotme, të vini dhe ti merë një duratat në afat prej 7 ditve ti tërhiqin në televizionin 21. Stop! Krejt telefonatave që vinë që nga kjo moment në studio, sepse mbaroj koha që kishim në dispozicion për të drejtën, sot jemi treguar më dorë lëshuar për zaj përket pjesës e duratave dhe të kohës në dispozicion dhe dhe të vazhdojmë me pjesën e pastel për ditën e sot me vetëm pas pak. Një reportazh i bukur. Bukur. Jeta e një aktori. Jeta e një aktori. Kryesisht artistët karakterizohen me
me jet bohemike. Me artistët e kinematografisë gjithësisht, edhe varet prej tipit, mirë po kryesisht karakterizohen edhe me një jetë të qetë, standarde, okay, me shfaqje më sent, po se po, mirë po, jo me shumë jetnate, jo me shumë aktivitete. Jo, jo e kundërta është kjo natysh. E kundërta është. Kryesisht artistat, anë e mbambotës kanë qeft dalën, çdo mbrëmje dalën. Të jenë të me shoqëri të shumë të rrethuar, thjesht jenë shoqëri ai stili shoqërisë, me cilën ata ndjehen okay. Mirë po, ajo shoqëri e tyre arrin 20-30 persona në natë. Kanë qeft çdo natë të dalin, kur vjen shfaqja, hypin aktorë më njëherë pas asaj i kanë ato after party. Dhe është një jetë jo shumë e lehtë. Po, unë bazova në këto aktorë që i kemi pa ne. Okej, okay, kemi bën për fjalë. Jo seriozisht, e kam lexuar kët fakt që gjithë aktorët e botës vuajnë nga kjo që përshëmë pa gjumësia, ose thjesht nuk janë të pushueshëm, mjaftueshëm. Është vetëm një mendim i imi, në ta. Më së kushër është të të falë. Më falë. Oke. Pak ma betë, pak këmbi i desh, unë dhe gejti. Definitivisht. Dhe do të kalujmë tek një pjesë tjetër. Nga një ditë e bukur, do të kalujmë në një lëkur të bukur, e aq më tepër që është ndjerë e ngushtuar në siklet, ndoshta pa ato vitaminat e duhur, pa ato trajtimet e duhura dhe pa ato rrezet e dielli që s'do mund që ushqejnë deri dikund. Edhe lëkura në fakt i bëjnë mirë, më shumë se sa e ushqejnë. E do të shohim se si të përgatisim lëkurën e trupit për ndryshim të stinëve dhe në të njëjtën kohë duke realizuar edhe peeling. Peeling e të shohim se si lëkura reagon ndaj të njëjtit dhe procedurën e saj. Ka kemi bide dovolle. Sega ke napravime eden peeling. Tani do të bëjmë një peeling që është shumë i mirë për lëkurën. I largon qelizat e vdekura të lëkurës, e bën lëkurën më të butë, më të ndritshme, kështu që ky peeling preferohet të bëhet një herë në muaj. Në veçanti në periudhat e ndekta të verës, kur njerëzit kthehen nga pushimi në mënyrë që të largohen të gjitha ato qelizat të vdekura. Ky peeling preferohet shumë sepse është i përgatitur nga vaji i pastër që freskon dhe të tillë e bën edhe vet lëkurën. Fillohet në këtë mënyrë. Ovi peeling e mnogo blagodeten zato što peelingun e praktikojmë shumë më shumë. Nuk do doja të bëj ndonjë ndarje mes meshkujve dhe femrave. Të dyja palët e praktikojnë mjaft. Dhe të them të drejtën, vërtet jam e kënaqur sepse e ushqen lëkurën dhe lëkura pas kësaj është si e lindur për së dyti herë. Bën të ndjesh lëkurën si më ndafsh e në veçanti për ata që kanë lëkurë të thatë. Është vërtet e mirë, sepse rinovon vetë lëkurën, bëhet më e butë, më ndritshme dhe më elastike. Do të na tregoj edhe vetë klienta jon pastaj. Pas kësaj procedure, vjen edhe një dush që pastaj të kryhet edhe një masazh, edhe pse edhe pa masazh, lëkura është e butë, e ushqyer dhe e hidratuar. Zakonisht e zbulojmë nga dalë gjdo pjesë që e punojmë. Fillimisht e bëjmë në mënyrë që të mos ftohet trupi, por edhe që klienti jonë të ndihet më i sigurt. Kështu që gjdo pjesë që lyhet pastaj edhe mbulohet. Zakonisht, gjithmonë që fillohet me masazh apo me peeling, e që në këtë rast prirës i masazhit fillohet nga këmbët, njëherë njërën, pastaj tjetërën, pastaj vijojmë me duart, krahët, gjoksin, kur kthehemi nga ana tjetër përsëri vijon e njëjta, këmbët, krahët dhe në fund shpina. Gjithsesi, shpinën e lëmë në fund, gjithmonë si qërshim mbi tortë, sepse është hapësirë më e madhe dhe shumë më shumë minuta punohet në të që të mund klientja të ndihet më e relaksuar, të ketë ndjesi të një gjëje të bukur. Peelingu ndonjëherë varësisht nga vetë përbërja, bën të duket apo të ndihet si disi më e ashpër në trup, e jo si masazhi,
por aq është i këndshëm dhe relakson aq shumë sa që bën ta kesh një ndjenjë ndryshe nga të tjerat, ndjenjë të së bukurës e të ndjerit të bukur. Pasi të mbaroj pilingu, pas kryerjes së dushit, edhe vet klienti e ndjen dallimin në lëkurën e vet. Kjo nuk është procedurë që zgjat shumë, mjafton të kalohet disa herë në trup me të dhe vet lëkura apo shtresa e vdekur rinovohet. Pas kësaj përgatitemi për fazën tjetër, ndryshe thën për masazhin. Tani pasi mbaruam me këmbët, bëm pilingun edhe te duart, jemi te shpina ku e bëjmë të njëjtën procedurë. Si më parë dhe pasi shpina është hapësirë më e madhe normal, është që të zgjat disa minuta më tepër. Mbaruam me këtë pjesë. Tani japim rastin klientes të bën dush dhe vazhdojmë me fazën tjetër. Domethënë pasi e bëm pilingun e trupit, klienti ajon bëri dush. Tash filloj me masazh, mund ta vërejmë se lëkura e saj është më e ndritshme, më e pastër dhe më e freskët. Tani vazhdoj me masazh të shpinës, të cilën e bëjmë me vaj special për masazh. Do të bëjmë kombinim të relax masazhit dhe anti suedez, do me thënë varet prej gjendjes së trupit të saj se çfarë teknika do të përdorim. Shpina është pjesa më vitale e trupit. Shpina dhe kurizi e ndjen lodhjen më shumë në fillim të masazhit derisa të vendoset vaji, bëjmë lëvizje të lehta që të ja bëjmë trupit me dije se diçka është duke ndodhur dhe pasi të vendoset vaji vazhdojmë me lëvizje më të forta deri në nivel sa klienti ta ketë mjaftueshëm fuqishëm dhe mjaftueshëm lehtë sa të mund të relaksohet. Masazhi është si një metodë efektive që përdoret tani në kohën që jemi, pas aktiviteteve të përditshme për lirim nga stresi, lodhja, për përmirësimin të qarkullimit të gjakut, ka shumë më shumë domethënie në vetë procedurë. Për pjesën që e kemi zgjedhur për metodë të lirimit, masazhi është shumë i mirë. Domethënë, siç edhe fillua masazhin me lëvizje më të lehta në të ashpra, ashtu edhe mbarojmë. Patë mundësi të shohim së bashku se si bëhet një piling dhe një masazh edhe po ashtu, patë mundësi të shohim edhe atë derisa bëhet gjithë procedura, atë se si ndikon ky tretman në trupin e një njeriu dhe se çfarë të mira mund të na sjell të gjithë ne. Uroj t'ju ketë pëlqyer materiali që sollëm ne për ju sot. Modelja jonë ndjehet shumë bukur, është relaksuar dhe mendon se nuk dëshiron të zgjohet nga ky krevat. Unë uroj t'ju ketë pëlqyer gjithçka që kemi përgatitur për ju. Shihemi në një material tjetër me gjëra tjera të bukura. Dhe tashmë ora po shkon 17:00 ose 5 pasdites, quani si të duani. Mirë po, fleshat e kanë radhën tani në këndin tjetër të studios me Evi Shkopi. Dhe jemi rikthyer në studion tonë shumë të dashur pas temit, pas fleshave. Pas fleshave do të vazhdojmë më tej me rubrikën e beauty, aty ku çdo jap ju sjellim tretmane nga më të ndryshmet dhe duke prekur çdo pjesë që mendojmë që është e dukura për ditën vepruese ose për kohën ku realisht gjendemi në një rastin ose në tjetrën. E më së miri, ja, o realizon kolege i me dashur. Plokve. Miri. Ka më mirë, më detalisht spjegume se gjithë shka për beauty-n. Për ushqime dhe për beauty-n. Veç për ato dyja, tjetër se... Jo, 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 i kemi ato rubrika. E mu për shka me ato për zu. Ti e ma i miri. Kështu që shkojmë e ndjekim e informojmë i së bashku. Zdravo, dobrodoj dhe për të vë siluete. Përshëndetje, mirë se erdhët në siluete. Sot do t'ju prezentojmë trajtim për freskim të flokut për ditët pranverore, i cili jep elasticitet, shkëlqim dhe vitalitet flokut që kanë qenë në ndikim të ditëve të ftohta. Fillimisht lajm flokun me shampon për flokun e dëmtuar dhe do të shohim këtë procedurë. Thank you.
Laj flokun edhe një herë në mënyrë që të jetë sa më i pastër. Shtrydhim mirë flokun të mos ngelet ujë. Do me thënë nuk vëmë asgjë tjetër përveç shamponit. Kalojm në pjesën tjetër për të aplikuar serumin në flok të pastër dhe do të shohim se si shkon kjo punë. Krehim flokun. Kur floku nuk ka mask apo regenerator, atëherë më mirë vërehet se sa floku është i shëndetshëm dhe i fortë. Ndajmë flokët në pjesë të vogla. Është sistemi mbushës i serumit i cili aplikohet me pika. Nuk vehet në rrënjë, por 2 ose 3 cm më poshtë rrënjës. Lëshojmë nga një pikë dhe masazhojmë. Në sastava vo korën 2-3 cm od korënët. Ky serum bën hapjen e kutikulave në mënyrë që të depërtoj serumin në pjesën e brendshme të qimës së flokut për të fituar freski dhe shkëlqim të flokut. E përsërisim procedurën e njëjtë në gjithë flokun. Ndikon mirë sepse bëhet pjesë pas pjese dhe i kushtohet rëndësi çdo qime të flokut. Nuk është bajnë klasike e trajtimit të flokut, por bëhet pjesë pas pjese për të pasur rezultate sa më të mira. Procesi i fundit i pjesës së parë. Tani flokun duhet ta ngrohim patjetër me foli. Maka ke pusete 10 minute. Do të qëndroj 10 minuta dhe do të kalojmë në fazën e dytë ku do të aplikojmë maskën regjeneruese. Pas 10 minutave që kaluan nga procesi i parë, do të aplikojmë maskën regjeneruese. Si procesin e parë, e ndaj flokun në pjesë. Dhe sa më të vogla që janë, aq më mirë depërton maska dhe mund ta vëreni përderisa e aplikojnë. E vëmë nga 3 deri në 5 cm largësin nga rrënja.
Истото го повторуваме. Pjesa e përparë me flokut zakonisht këputet më shpejt dhe është më e dëmtuar, ndaj edhe japi më shumë rëndësi. Mbaroj me procesin e dytë, e vëmë sërish në koli dhe presim 15 minuta. 15 minuti. Pas kohës që kaloi, heqim folin dhe lajmë mirë flokun. Dhe si pas dëshirës, mundet edhe një masaj e butë. Sakata, mëzhe i malku dhe se izmasira. Dhe në fund, pas imbarojmë me larjen e flokut, heqim ujin e tepërt. Na krajot, vëm nga sprej dhe spërkasim të gjithë flokun. Botoxot mëzhe dhe se puftori. Ky tretman mund të përsëritet në 2 ose në 3 javë, varësisht nga floku, sepse çdo flok është i ndryshëm. Por, përsëria është mirë që të aplikohen të paktën një herë në muaj, veçanërisht e flokët me ngjyrë të bardhë ose me shatirim. Fundit për ditën e sotme. Në ndërkohë mos harojmë të falenderojmë sponsorët tanë, të cilët për kujdesen për veshjet tona, Koton dhe Adagati. Aty ku ju mund të gjeni tashmë edhe koleksionet pranverë 2016. Plot ngjyra, kolorit, modele pafund, zgjidhje pafund, kështu që faleminderit që për kujdeseni për ne. Po. Dhe faleminderit juve që na ndoqët neve. Kalojmë një pasdite të këndshme. Do të takojmë sërish nesër në të njëjtën kohë. Po, e deri nesër mirëmbrëmje. Tunk.